Se gjeta Vlona. Mirë se erdhe në studio, mirë se erdhe në Kosovë, uroj ta shijosh. Kënaqësi që të pres. Faleminderit. Dukesh shumë bukur, shumë elegante. Hajde të lutem. Ky është vendi për ty, rehatoju. Si të kam? Unë jam... Sa shpesh je në Kosovë? Më duket, nuk është se vjen edhe rrallë, me aq sa kam Jo, kam me thonë drejten bëhen sebep shumë emisionet, kur më ftojnë. Veç për emisione, Po, shumicën e kohës që kam kenë kam marrë për emisione, por edhe për qef. Si të duket? Ça të pëlqen? Ça të tërheq më shumë kur vjen? Kosova është shumë mikpritëse. Unë e ndjej n'ajër kur vi këtu. Po. Edhe që kam kuptu është dialektin e një më afër zemrës ju se sa ne ku jena në Shqipëri. Sidomos Tiranë ku jetoj unë. Unë të falenderoj shumë që na erdhe sot, meqë përmende Tiranën, jemi të gjithë dëshmitar të situatave që aktuale që po ndodhin atje, me një periudhë me plot protesta, me situata prima të ndryshme, me çfarë syri po e sheh vetë Edona Shqipërinë sot? Shiko, unë jam e tërheku nga turma, që do të thot nuk as i kam njek as pjesën e protestës, pa dash që të ba scroll, sepse puna jam është në rrjet, i kam pa, më vjen mirë shumë që shqiptarët janë bashku bashkë për një kauzë, edhe shpresoj që të bashkohen për shumë kauza që ne kena nevojë, si popull. Situata të tilla si këto, pra të shqetësimeve ose të pakënaqësive të qytetarëve, qoftë në Shqipëri apo edhe në Kosovë, na bëjnë ta shtrojmë këtë pyetje, gjithashtu edhe numri i madh i emigrimit, na bën ta shtrojmë këtë pyetje, apo jemi në rrezik ta humbim bash atë gjeneratën e artë, apo është zgjidhja ideale për të rinjtë emigrimi? Shiko, është çështje këndvështrimesh. Shumë njerëz mendojnë se e ardhuna e mirë është jashtë Shqipënisë, por mendoj që një njeri me vizion din me e bë të ardhunën e vet në mënyrë perfekte në vendin e vet. Kjo është mendimi jem, pavarësisht se shumë janë të pakënaqur, por gjithmonë kur fajson shtetin, fajson njerëzit e tjerë, do kesh edhe në vendin tjetër që të shkosh, do të fajsosh dikën tjetër, sepse nuk e ke me askënd, po e ke me veten tënde. Pra se ka këndvështrime, siç e the edhe ti, nga këndvështrime të ndryshme varet se si e shohin njerëzit. Ka dikush që e mendon që emigrimin e quajnë sukses, të tjerët dorëzim. Ha, si ja doli në atdheun e vet, tani do shkoj diku tjetër. Si e mendon ti për ata që e shohin kështu? Emigrimi nuk është as sukses, as dështim, as zgjedhje. Zgjedhje Po. individuale. Po, patjetër. Kështu që nuk e shoh. Biles biles mund ta shoh pak si dështim, sepse nuk e arritën të vendi vet edhe shkojnë për me gjetë një zgjidhje në një vend tjetër. Rregullojmë pak mikrofonin se kishim ca telashe, besoj që tani duhet të dëgjohem në rregull. Okej, bukur shumë. Ta lëm këtë të pjesës së emigrimit, të flasim pak për ty edhe për lëvizjet e tua, për jetën tënde. E rritur në Shqipëri, në një periudhë të bukur, do thoja se kujtimet e rinisë e të fëmijërisë i kemi gjithsecili, pavarësisht mungesës së kushteve apo mënyrës se si jemi rritur. Çka është gjëja e parë që ty të bën shumë nostalgjike kur të përmend dikush fëmijërinë tënde? Kur më përmend dikush fëmijërinë tënde, më bën nostalgjike deti. Deti, ja. Po, sepse unë jam, shumë njerëz mendojnë që jam shkodrane, nuk jam nga Shkodra, jam nga Lezha. Nga Lezha. Afër janë, nuk ka një diferencë të madhe, por jam nga Lezha dhe jam rrit afër detit. Edhe sa herë një ajrin e detit, aty kthehem te fëmijëria jeme. Pra një njeri rritur me aromën e detit e të dallgëve, duhet të jetë diçka që të ka përcjell gjithë jetën, besoj, vazhdon të jetë deti i preferuari për ty. Aty marr frymëzimin, edhe unë familjarët e mi hala i kam aty në Lezhë, edhe sa herë shkoj unë e bëj gjithmonë një pauzë në det, bëj një reflektim aty me veten edhe iki. Shoh edhe perëndimin edhe iki. Që është kënaqësi. Keni qenë familje e madhe në cilën jeni rritur Jo, në jo, Lezhë, jam rritur apo? një familje e vogël, kam vetëm një motër. Edhe jam mësu me këtë Sa të ngjashme jeni ju të dyja me njëra Dy tjetrën? botë komplet ndryshme. Të ndryshme, okej. Komplet. Edhe kam kuptu që është një mësim që kam nigju kohët e fundit dhe më ka rezonu shumë, si ka mundësi që dy fëmijë rriten nga të njëjtit prind edhe janë komplet botë ndryshme. Një mentore më tha që dy fëmijë mund të jenë rrit jo nga të njëjtit prind, sepse në kohë të ndryshme prind kanë pas botëkuptim të ndryshëm. Edhe kështu rezonon edhe me pjesën tonë. Kjo duhet të ketë ndikuar edhe në rritjen e ju të dyjave. Absolutisht. Nuk janë të rralla në Nuk je njëjti fakt person këto. as mbrëmë me sot varet qa përjeton jetë, kështu që ndryshon. Fakti që jeni ndryshe ju bën që t'i keni ato. po them përplasjet, debatet e kundërshtimet e mendimeve më të ashpra, apo prapë se prapë i respektoni njëra tjetrës mënyrën se si e shihni jetën? Dikur kam pas debate, por në ndryshimet e mia nuk baj luftë ma me askënd, sepse nuk bën dot luftë me mullit të erës. Çdo njeri ka rrugëtimin e vet, çdo njeri ka procesin e vet të ndryshimit dhe sa do ti të munohesh të ndikosh ndryshimin e tjetrit, pa i ardhë momenti vet, nuk i ndodh ndryshimi. Ti ke ndërtuar karrierën tënde jashtë trojeve shqiptare, ë? Jemi sinqert, bashkëshorti ka ba karrierë përsa i përket real estate-it jashtë Shqipnisë, në Dubai. Edhe unë kam kenë gjatë përfshime në fillim, por tu pas parasysh unë kam edhe një fëmijë të vogël, impenjimet në Shqipëri që dikush do të merret edhe me biznesin në Shqipëri, plus rrugëtimit tem shpirtnor edhe ma dasht më shumë me nejë në Shqipëri. Por pak a shumë jam e mirë informume për sa i përket Dubai. Pra, as ky vend, si që e shohin të gjithë diçka një vend me një potencial që sa po të shkosh aty, dyert e suksesit hapen vetvetiu, për aq sa ke si përvoj ata që nuk e kanë përjetuar. Është e sakt kjo, apo nuk qëndron në realitet? Je prap ti, ai individi, ai personi që duhet të hapësh dyert vetë? Absolutisht, vetëm me aftësi i hap dyert. Edhe Dubai është një vend shumë dinamik. Do të kesh shumë talent edhe shumë konsistencë me ja dal gjithmonë në fushën e biznesit, sepse në këtë fushë jam e informume. Qartë. Dhe fakti që bashkëshorti e bën këtë prej vitesh atje, i bie që si treg në aspektin biznesor është i përshtatshëm pavarësisht nga prej nga vjen, ë? Nuk është se ka limite ose dyer të mbyllura për shkak të nacionalitetit. Jo, sepse atje ka nga vendet të ndryshme të botës. Biles shumicën e bizneseve i kanë njerëz nga vendet të ndryshme të botës. Që s'janë të vendit. Po. Okej, pra, një koncept që për ndonjë shtet tjetër mund të tingëlloj pak çuditshëm, sepse gjithmonë njeriu mund të ndihet më lirë në vendin e vet të hap biznesin. Kjo s'qëndron atje. Nuk qëndron në Dubai. Ka shumë persona që kanë biznes në Shqipëri dhe për vetë faktin që puna që bajnë në Shqipëri në Dubai mund të vlerësohet ma shumë, kanë shku dhe kanë hap biznes atje dhe përfitimet janë shumë më të nalta se sa janë në Shqipëri, që mund të bësh njëjtën punë, sepse persona që shkojnë në Dubai normalisht ka një ekonomi shumë më të mirë. Në fushën e biznesit e tona të jesh grua, ka qenë sfidë më vete për ty, i janë gëzuar të gjithë sukseseve tua, të kanë përkrahur të gjithë? Shiko, qëllimin njëjtën teme ka qenë me përkrah veten, se po fokusum me përkrah nga dikush tjetër, s'ban kurrë një jetë sukses. Kështu që unë kam mbështet veten, kam pas mbështetjen e partnerit, edhe tu kenë sa është biznes familjar, nuk e kam pas shumë vështirë këtë pjesë, edhe karakteri jem nuk tremet fort kollaj. Me fat, kur ke një karakter të tillë të ndërtuar, dhe mire thua kur duhet të mos presësh nga të tjerët që të mbështesin, po ata që nuk e kanë karakterin po kaq të fortë, ose janë akoma në ndërtimin e atij personalitetit të vet, ça do të mund t'ju thoshe dy, tre fjalë për t'i ngulitur që t'i mbajnë në mendjen e tyre? Fokusoheni te vetja juj, merrni rrugëtimin pa pas pritshmëri as kërkun, sepse nëse ne varena nga pritshmëritë të tjerëve... Jo, rastësisht po pyes a është gëzuar, a ka njerëz që nuk i janë gëzuar sukseseve tua, sepse duket sikur ka shumë vështirësi mes nesh, mes shoqërisë tonë që t'i gëzohemi suksesit të tjetrit. Pse mendon se... Kam i tjetër. Unë nuk besoj që njerëzit nuk gëzohen për suksesin tanë, por thjesht mërziten për pa guximin e tyne për me ba sukses. Edhe reflektohet kur e shef te tjetri. Edhe ngjan sikur realisht nuk po gëzohen për ty, por është një krahasim që shohin që vetë nuk e kanë ba dot. Ua që me njëherë fusin veten në vendin e Ne na pasqyrë njëni tjetrit. Edhe nëse ti je i pavetëdijshëm në gjykimin e tjetrit, je tu gjyku veten te tjetri. Gjithmonë njerëzit kanë nevojë në momente të caktuara të jetë dikush për ta qoftë edhe për një fjali të vogël që të mos i lëj të dorëzohen. Ka qenë Edona ndonjëherë pavarësisht formimit tënd të karakterit të fortë edhe bindjeve tua që duhet i bësh gjërat vetë, pa pritur mbështetjen e dikujt, ke qenë ndonjëherë, secili ka momente dobësie, patjetër. Ke qenë ndonjëherë në fazë të tilla kur e ndjerë veten të dobët, po themi? Unë besoj që kam qenë ndër vite një fazë jo të mirë, bile se kam da edhe në emisione tjera këtë pjesë, e kuptova shumë vonë, jo keq, po në depresion të thellë. Edhe noshta aja sfida e depresionit thellë që kam përjetu atëherë më ka ba këtë femën e fortë që jam sot. Edhe kam pas shumë mbështetje për me e kapërcy, por unë nuk kam kenë gati me e kapërcy. Dhe jam ba psikologja e vetës teme. Ja kam dalë vetë. Nuk është për gjithë kënë me ja dalë vetë, nuk është marre me kërku nim, por unë, faleminderit Zotit, ja kam dalë vetë. Dhe me gjona krejt vogla, me një shprehje që kam nigju dikun, me i video motivuse, dhe ndoshta kjo është arsyeja që më ka shty që unë të bëj video motivuse. Se ndoshta një atë moment që unë kam hedh një video, dikush është një moment vështirë të jetës tij, apo të saj, dhe një aty, një e mesazhi që merr, është gati me një gjuhë dhe mund t'japi një ndryshim në jetën e vet. E vren njeriu vetën kur është në depresion? Qa ndjenje me që e ke përjetuar? Pra, ku e ka parë Edona për t'i thënë vetës, okej, unë nuk qenë kam në gjendje të mirë emocionale? Shiko, në kohën teme, flas shumë vite më përpara, kena pas shumë ma pak informacion. Po. Sot gjithë kush e kupton luhatjen emocionale, gjendjen depresive, flas, unë e kam përjetu, mos tham që e vogël, unë s'kam di që është fjala ankth. S'kena pas informacion, sot as zgjedhje me meti ignorant. Moj se ti nga që dukesh 20 vjeqe, kur po më flet për vite kështu më përpara. Po. Faleminderit, po. 20, 20, ja. 20, pra, mos ta prish, lutem. Më falë se të ndërpreva. S'ka problem. Po thua që ka qenë edhe kjo një vështirësi, pra mungesa e informacionit, edhe të ka bërë edhe më të ndrojtur që ta flasësh me të tjerët? Unë jam natyrë që nuk i ndaj shumë thjesht gjanat me tjerët. Unë kam një komunikim me veten teme edhe biles unë e baj si formë shakaja, unë po të kem kamerë në shtëpi, me më pa dikush të folë, thonë kjo nuk është normal. Po. Dikur e kam konceptu kështu, ndërsa sot tham pas kam ditë komunikimin me veten. Okej. Prandaj të thash unë që nganjëherë njeriu ka nevojë qoftë edhe për një fjali të vetme, që sidomos kur e dëgjon në momentin e duhur. Fakti i videove tua motivuese, besoj duhet ta kenë thënë edhe plot njerëz, se kam parë unë komente duke ta shprehur, por mbase ta kanë shkruajt edhe në privat. Kur kanë qenë nga këto, ose cili ka qenë nga mesazhet që e ke kuptu nga dora e parë, nga vetë ai person që ke ndikuar drejt për drejt në gjendjen e tij, apo saj? Po, këto mesazhe unë i kam marrë për para se me ba video. Këtë lloj ndikimit e kam pas gjithmonë atë njerëz të mi të dashtën. Gjithmonë jetën teme, po kur e kuptova unë që duhet ta baj për të tjerë, është kur unë e mora nga dikush që e pash në rrjet. Thash, mjafton, nuk është vetëm, nuk do t'jem vetëm për njerëz të mi. Mendoj që do t'jem për më shumë, edhe njerëz që kanë me rezonu me menimet e mia, ka me pas ndikim te ata. Dhe ka pas vajza pa fund, pa fund mesazhe që më kanë falenderu për një shprehje që kanë nigju një moment vështirë të jetës tyne që i ka hap shikimin, po thamë, i ka hek ata filtrat e frikës edhe ka vazhdu për para dhe kanë kenë, biles ka kenë një vajzë që ka pas një problem, s'të më kujtu, shëndetësor, edhe më tha që nga videoja jote ma është ndryshu gjenja eme psikologjike dhe nga gjenja eme psikologjike jam vetë shëru. Ka kenë knaqësia më madhe që kam përjetu. Mendoj që në këtë jetë na duhet më ardhë me kontribu, edhe kontributi më i mirë është me thana që ti din, mos me e majtë për vete. Jashtëzakonshme. Besoj këto janë mesazhet që gjithsecilit e motivojnë për të vazhduar atë që bën, prandaj edhe nuk duhet ndalur. A paragjykojmë a priori njerëzit e pasur? Në ato epitetet he se janë të padishëm ose hë se janë edhe kriminal, pra, po guxoj të marrë edhe terme nga këto. Pse ndodh kjo, sipas teje? Shiko, ne jena një popull që kena ca besime kolektive edhe shumë njerëz një që shohin si përfaqe, se nuk mendojnë që munden me ba ma shumë, e shohin në bazë të këndvështrimit vetë. Një që kanë ata limite, një që mendojnë se munden me arrit një jetë, ndoshta një rrogë, pa dash me ofendu kërken, a kupton? Po. Ndërsa tjetri ka një vizion pak më të madh në jetën e vet, edhe pasunin që këta nuk e kuptojnë dot, e nuk e justifikojnë dot, mendojnë se bëhet një mënyrë jo të ndershme, po them, po ka plot njerëz suksesshëm që e kanë arrit çdo gjë me ndershmëri. Edhe kanë pasuni pa fund vetëm me punë, me konsistencë edhe me vizion. Janë njerëz vizionar, guximtar. Kështu që po fokusove pa tjetër ka dhe lek jo të pastër. Po pra, nga ana tjetër po, ka dhe po nga ne kena tendencë me gjyku në këtë formë. Në mënyrë pa vullnetshme, pa dashje. Të kanë prekur ndonjëherë ty personalisht? Kanë ardhur si mesazhe, ku di, nga njerëz në rrjete sociale? Për sa i përket pasunisë? Po, për sa i përket asaj që, dëgjoj, edhe perceptimin e luksit njerëzit e kanë shumë të. Shumë të ndryshëm pra nga mënyra se si e shohin. Nuk reklamoj kurrë luks, nuk është fare në natyrën teme dhe nuk kam marrë kurrsesi një koment të tillë. Nuk ka lidhje hiç me mu kjo. Okej. Kjo, e reklamimit, po themi se. Po. Nuk është se. Shko e kuptova, apo jo? Jo, e kisha nga. Pse, çdokush e sheh luksin ndryshe, ëh? Dikush mund ta të sheh ty që ke hedh një foto në bregdet, në pushime, cilat mund të kenë kushtu 50 euro, por e mendon si luks, nga se është në botën e tij, as aq nuk mund të arrij, pra po flasim për. E kuptova, tash. Në këtë aspekt e kisha. Ka Jo, raste nuk që kam. dikush mund ta ketë paragjykuar, qoftë edhe një udhtim tëndin për punë. Jo. Jo, fare. s'të ka ndodhur. Jo, Në raport me rrjetet sociale, si e ke nda? Publikon më shumë nga këto videot tua motivuese, ke qef të ndash edhe nga jeta jote personale? Jo, unë fokusohem më shumë te kontributi, jeta jame personale është personale. Ka pas një periudhë, fillimet mia që e kam ekspozu familjen, por tash më duket një gjë që është e panevojshme. Tu rrit, e kupton qa duhet me ekspozu e qa jo. Okej, të ndalim këtë pak te familja, të të pyes pak, je edhe nën. Po. Më thuaj pak ndjesit të tej si e ke prit lajmin për shtatzani fillimisht? Shtatzania ka qenë e planifikume, ka qenë një dëshirë jemja e madhe mu ba nan. Është një emocion që s'shpjegohet shumë thjesht, është një mix emocionesh. Se është një diçka që ti nuk e ke përjetu dhe nuk e din çfarë të pret. Dhe më është edhe knaqësi në njëjtën kohë edhe panik. Por ka qenë edhe është një eksperiencë e jashtëzakonshme të qenit nan, edhe unë e them gjithmonë që nëse do me përjetu ekzistencën e femnës në këtë tokë, edhe nëse Zoti ta ka dhënë mundësinë mu bë nan, se jo çdo kush mundet mu bë, duhet ta përjetosh, sepse është përjetimi i plot i femnës në tokë. Shkoj gjithçka si duhet gjatë procesit të shtatzanisë dhe të lindjes, a kishe ndonjë nga këto teket që zakonisht thonë për disa gra shtatzana, o ka ndonjë neps më të çuditshëm për diçka në veçanti, apo e kalove lehtësisht? Shtatzania ka qenë shumë e mirë, linja si çdo linjë me vështirësitë e veta, por vujtja më madhe ka qenë mas linjës, që ne dihet ma postpartum. Shumë femna e përjetojnë, shumë femna s'kan guximin me e thonë, por nuk e kam përjetu mirë, edhe ndoshta më ka lënë një traumë vogël, që kam frikë me bë një fëmijë të dytë, por ja dola. Cilat janë këto mendimet që të vijnë pas lindjes? Pra, çka është ajo bota që çdo grua pas lindjes e përjeton? Shiko, unë mas lindjes kam pas, se unë kam pas një jetë tonë kohën kam qenë impenjume me punë. Edhe nga një gru që merret me punë, tonë ditën lëvizje, u mylla mrend, ishte një ndryshim i botës teme, edhe një formë depresioni që ndoshta mund ta kem përjetu paktën, tu e thonë si eksperiencë, i ndihmoj edhe nonat e tjera, po mund kem pa dhe halucinacione. Me sy hap një moment, të pa gjana që s'ekzistojnë, por kam pas afër partnerin që më ka ndaj afër në atë moment, edhe realisht duhet mi nejt femnës afër në atë moment. Por ka dhe femna që s'përjetojnë. Kam një shumë raste që nuk kanë përjetu. Ose edhe ato që si që the ti e përjetojnë, po bese nuk guxojnë që ta ndajnë me të tjerët. The që të ka ngel pak si një mini traum për të menduar për një fëmijë tjetër. Jo, me menu e mendoj. Me marrë guximin, me fillu, nuk. Sa e madhe është kjo përqindja, po themi që të ndalon? Shiko, fakti që kam edhe djalin që nuk insiston du një motër, një vlla, ma ka bo pak më të thjesht. Por jetës nuk i dihet, unë besoj shumë të energjia, të fjala dhe tham, mos tham një fjalë definitive që të ndikojnë të ardhmen. Edhe rezervohem se tham nesër më kap një dëshirë, tani është momenti jem, kështu që ja lakos gjithçka. Ju dhe bashkëshorti dukeni një çift shumë të përmbushur me njëri tjetrin edhe me djalin. Ka ndryshuar diçka mes jush në pas momentit që jeni bërë prindër, pra si ndryshon ky, kam përshtypjen që ekziston të gjitha çiftet, të gjithë vëmendja, e kam dëgju duke ma thonë, kalon te fëmiu, si e keni përjetuar si çift? Në faza të ndryshme, në fillime ka qenë tonë fokusit e fëmija, por djali u rrit tashmë, u bë 7 vjeç, por mua është rrit se është gja fëmija autonom, edhe rrugtimi jonë ka ndryshu prapa, është kthy në ritmin e ma përpara, edhe më mirë se ma përpara, sepse edhe ne na rrit si persona, na zhvillu si persona, na ndryshu botë kuptimi, edhe kur ndryshon për mrena, ndryshon jeta edhe për jashtë edhe marrëdhënia edhe çdo gjë. Jeni kujdesur që të ruani, pra t'i keni edhe ato limitet, kam pasur biseda edhe me çifte këtu në studio që thonë që janë kujdesur shumë që pas ardhjes në jetë të fëmijëve të kenë të paktën një herë në vit një pushim të vetëm ose një aventurë veçmas pa, pa fëmijën që ta, jo, ta ruajnë edhe atë intimitetin. Ne kujdesena për këtë pjesë, kështu që nuk ka kem pengesë fëmija, është justifikim. Është justifikim, thua. Mund gjesh gjithmonë kohë. Mhm. Është thjesht një justifikim, një demelizëm që ja lejnë fajin dhe jo pa fëmija, por nuk ka lidhje. Një robi gjen kohë për gjithçka, mjafton të jesh nësh. Gjithçka. Në anën tjetër, kur flasim për çiftet dhe fëmijët, që s'është rasti juaj sigurisht, po po ndërlidhem, ka plot çifte që pas disa viteve dhe pas ardhjes në jetë të fëmijëve, kuptojnë që nuk i kanë më mendimet e njëjta për vazhdimin e rrugës së tyre, të jetës së tyre, pra ju ka ndryshuar, nuk përputhen më rrugët e tyre dhe disa marrin vendimin për t'u ndarë, disa vazhdojnë qëndrojnë bashkë për fëmijën, për hatër të fëmijut. Si e di që është diçka shumë personale për secilin, por si do ta mendoje ti në këtë rast? Në paraprakisht, për para se me menu me pru një fëmi n'jetë, duhet ulesh mirë, fuqishëm, ta merrsh këtë vendim, se është përgjegjësi e madhe, se ne jena portal me pru një shpirt tjetër në këtë tokë. Dhe shumë marrëdhënie kanë ulje ngritje, shumë marrëdhënie, por nëse një marrëdhënie bëhet deri në nivelin e një, po tham një marrëdhënie mytëse, ti prap duhet bash maksimumin ta përmirësosh, por nëse ti ke dhënë maksimumin dhe ka maru, nuk ja vlen të rrish për hatër të fëmijës sepse fëmija rritet në një ambient shumë toksik. Por, se, por nëse një marrëdhënie ti ke rrugën tënde, unë rrugën teme, është një dëshirë që do mu shkëput. Por unë mendoj që gjithmonë ka hapësinë për përmirësim dhe kur ka hapësinë për përmirësim, fëmija është mirë të rritet me dy prind, simas perceptimit tim. Është Pra kur ka hapësirë thua s'duhet hequr dorë me atë Gjithmonë ka hapësinë për përmirësim. Vetëm ka raste ekstreme, se ka dhe raste, dhunë apo partner që ne s'po i përmenim si raste, po ka raste ekstreme, aty jam shumë dakord të shkëputesh. Por që në një marrëdhënie thjesht që është ftohë çifti, çdo marrëdhënie ka ftohjet e veta. Ti duhet të jepsh maksimumin ta përmirësosh marrëdhënien tënde, edhe për hir të fëmijës, patjetër, se për çfarë ke pru fëmijën këtë jetë? Do të sakrifikosh diçka edhe për te. Por edhe për vetin, sepse në momentin që ke hapësinë me përmirësu diçka, kënaqen të tre palët. Po tham për rastin tim, po tanë palët. Në anën tjetër ka plot vajza të cilat e thonë publikisht që kanë zgjedhur dhe nuk duan që të kenë fëmijë, nuk duan të martohen në jetën e tyre. Si të duket? Unë mendoj se jo çdo person vjen me mision mu ba prind këtë tokë. Kështu që është edhe një zgjedhje. Nuk t'ik vlera faktin që ti vendos mos mu ba nan, apo faktin që ti vendos mu ba nan. Kështu që është zgjedhje personale, nuk e gjykoj fare këtë pjesë. Mendoj që çdo gjë ndodh për një arsye dhe fakti që vendosin mos është edhe një pjesë e procesit që është e shkruar, mos me e përjetu me mësin këtë tokë. Në anën tjetër, unë kam një respekt të pesëfisht për gratë që janë edhe nëna, edhe punojnë fort në karrierën e tyre. Me thonë, i adhuroj për mënyrën se si mund t'i bëjnë të gjitha këto. Nëse flasim për shoqërinë dhe mendimet, se këtë po dua të bëj të marrë edhe mendimet të tuat më shumë për situata të ndryshme, kemi dy tabore të ndara, po themi. Pjesë e shoqërisë që kritikon nënat që ndjekin karrierën, se po i lënë fëmijët vetëm, nuk e kanë afërsinë e tyre. Në anën tjetër, gjykohen sërish ato nëna që rrinë në shtëpi dhe kujdesen për fëmijët, duke u thënë që ju s'po bëni asgjë, nuk jeni të zonjat e vetës. Ku është mesi i artë, Edona, sipas teje? Atëherë, balanca është çelësi i suksesit, por ka njerëz që mund të njën shumë ma mirë të u bë vetëm me mësinë dhe nuk dojnë karrierë. Ne i gjykojmë njerëzit në bazë dëshirave tona, po varet çfarë dëshire ka personi tjetër. Kështu që është zgjedhje edhe kjo. Mendoj që mund t'i bash edhe të dyja, po unë njoh raste, se flas edhe nga rastet konkrete, që janë nana me kohë plot, me dëshirë plot. Është zgjedhje. Të cilat normalisht duhet të respektuar për Me shumë respekt, biles. Patjetër. Qartë. Dua, me që jemi edhe në prag të sezonit verës, dua të flas pak edhe për këta muaj të një vajze e rritur, si që e thash në fillim me aromën e detit, edhe me detin pranë, e ke edhe afër, nuk është se të duhet ajo ndarja si që bëjmë ne, i planifikojmë shumë, shumë më herët, e kështu, po,. Si të pëlqejnë ty t'i bësh pushimet e verës? Unë nuk bëj kurrë plane. Nuk bën plane? Kurrë, never. S'kam bo asnjëherë plane për pushime. Jam shumë spontane, sepse më ndikon në rrugëtimin e jetës teme. Ka njerëz që e kanë shumë të rëndësishme me ba plane, ndërsa unë jam shumë spontane te kjo pjesë. Nëse unë le një datë për me ba një pushim, më tanë rrugëtimi i jetës më ndryshon edhe bazohet te ajo datë. Kështu që du me përjetu jetën pak ma free, pak ma lirshëm. E du shumë detin, nuk e du shumë kaosin, shmangem korrik gusht, sepse nuk më pëlqen zhurma, ka pas periudha që më ka pëlqy, flas për momentin. Shfrytëzoj qershorin edhe shtatorin për me ba plazh, në vende të ndryshme të Shqipërisë, unë e dashuroj Shqipërinë, absolutisht. Nuk ka arsye për të mos e Vendin tonë, Shqipërinë është, ne duhet me këtu me investu për turizmin tonë, jo për tanë botën. Okej, kur eksploron botën është shumë bukur për kulturë, për dije, por s'ka si vend. Jo, kot s'na ka pru Zoti me linë këtë vend. E vërtet. Me këndo këshën linë një vend tjetër. E vërtet, e kemi një pasuri që se ndrojmë dot. Të lexosh, të dëgjosh muzikë në ato orët, minutat të tua vetëm për veten tënde. Unë lexoj, edhe muzikën e kam në shpirt. Qa dëgjon më shumë? Një shumë, më shumë jam fokusu këtë periudhë tek muzika healing. Po, sepse sidomos për tinguj që nuk kanë fjalë, depërtojnë shumë më thellë edhe janë shumë mirë se më baj meditim. Ndërsa muzikën për argëtim, pa tjetër, rrymat ndryshme, po unë edhe kongët e Shqipnisë i du shumë. Unë kam ba vetë një kongë, se është një ëndër që e kam pas qysh fëmijë dhe tash kam një kongë tjetër. që Apo vjen edhe një, se ato e di që e bëre si dhuratë për ditëlindjen Po, tënde, i bëre vetes. Qefin vetes, sepse unë gjithmonë kam dashur me marrë me muzikë, nuk kam pas mbështetje, ndoshta është më mirë që s'jam marrë me muzikë, si i din Zoti da gjona më mirë si i dim ne. Dhe me që më erdhi mundësia, thash pse jo, se edhe zani është dhuratë. Ma ka dhënë Zoti dhuratë. Lumë si ti, se kolegët e mi gjithë e din, mua më pëlqen shumë të këndoj, nuk më pëlqen zëri im, po këndoj, nuk e kam, se kam fort problem. Po më thua që po vjen edhe një këngë tjetër? Po, kam ba një këngë tjetër. Okej, qa lloj, po shkruan vetë edhe tekstet, apo i ke besuar dikujt? I kam besu Irken Cykës, sepse edhe këngën e parë dhe dytën e kam ba aty. Realisht desha mu fokusu me ba një album, por thash, okej, po e marra avash avash, se qëllimi jem nuk është, jetës nuk i dihet kur, nuk është që unë dalë të kënoj dikun publik, është thjesht një knaqësi e jemja dhe kaq. Në të ardhme mund të ndryshoj, nuk e di. Nuk e dihet. Po për momentin, po siguruash që njerëzit ta kenë atë zërin tënd edhe ta Zanin tem, të kenë shembullin që nuk je kur vonë, me ja plotësu dëshirat vetës tane. Kur do dali kënga? Ka dy qëllime. Kënga ka përfundu, po ka me ba dhe klipin, kështu që besoj kismet ka funi i mujt e myllim, edhe mund dalin aty ka korriku. Super, pra në muaj të verës, pas kemi edhe një Ja kushtoj dashni, sepse zoni jem i përshtatet po ati zhanërit, edhe biles desha me e ba kangën me ndryshu pak ritmin, i thash Irkencit, bëjmë diçka pak ma happy, ma pozitive. Përfunova prapë të dashni, se aty më përshtatet vokali edhe Okej, me që në planifikimet, sa të të largë, ta qenë ka dhe albumi, nuk i dihet. Aty mund të luash më pas me ritmet edhe me tematikat e këngëve. Një arsye më shumë për të parë, nëse i bën ndonjë promovim të këngës me që në korrik, diku afër detit, do ishim shumë lumtur që ta përjetojmë. E dashur, faleminderit shumë që erdhe sot. Kënaqësi që të kisha. Shumë, edhe për mu ishte shumë kënaqësi. Dashur miq, do të shkëputemi tani për marketingun, ju pres në pjesë.